gjysmën ndaj familjes e filluan si fëmijë. Qibrije dhe Bajram Musliu është çifti nga Zaskoku që dikur nuk patën mundësin të shijojnë fëmirin e tyre. 82 vjeçarja si e vogël i ndihmonte babait, bashk me motrat pasi vëlla nuk kishte. Gjatë asaj kohe, ajo bë krahu i djathtë i tij duke ndihmuar atë edhe në fush e mal. Kom punu, kom nga, na baba ka një vetër, orë i kom një mu, ka ka shku baba kom shku anë. Na parara, të punu, të kërë, të livru, ketë punë, si më kon maskull, kom punu me ta, me babën. Së ka një vetër, s'ka muj, na una qashta, edhe në shpe, kur kom marë, kena mjel gjanë, kena rrugje, kena mjel gjanë, qashto se one vlasë kom pas, e veç ka të mëtër e në kanë, ka ka shku, baba kom shku. Armala, nara, kuma, keshka deshtë kena punu në parara. Minimu babës, me kërë, mi bajdojte, mi qitë në kërë, vetë. E kash mi grunin, e bajsh mi stregën, e kaps na dujin. 10 kilo gruni që t'ke duj, e kaps të e qes na naltë. One vetë. Një i të bërje dhe tash bashkëshorti i saj, Bajrami, me familjen e ti. Kur lindja i, baba e ti ishte 70 vjeqë. Për këtë, ai si fëmijë ndihmoi vëllezrit për të siguruar një jetë më të mirë për familjen. Unë jam dalë i ri, shumë i ri jam dalë. Se babën e kum pas të vjetër. Në 70 vjetë babës, kum leo me. Babën shumë vjetër kum pas. Me maj vogli për vëllezrinve. Po kemi dalë me shështë një dhenë kemi pas 25 supa. E që ato i kumë rujtën, kërë pas ljubë, e që ashtë nuk kije, në të kemi punu me ta. Me që ata kemi punu të tukën, e kemi livru me kije, e kemi asë e kemi prashit. Atëherë nuk ka pas në rana me qitë në forën, po e kemi qitë flitërem, edhe që ashtë e kemi punu. Deri sa ishin në të njëzetat e tyre, u martuan. Me orë nuse? O, atëherë konë më vëllaj, atëherë konë më mirë, më dhe u këse që ta ashtë. Që ta i me drama, me për mërthejnë këtë përshkujnë, atëherë një kjerë që ishin, s'ka zopi që i kjerë gra, edhe mlutë për që lima, që rrës ke alë. S'ke po kur që ka ke alë, edhe me dishtë me ikë, piktujtë, me shkua qësë, se kem ditë uvën. S'kom ditë bo ka me shku. Edhe në shtëpinë e burrit, 82 vjeçarja punoi, përfshirë edhe punën në fush. Qashtë o kona tërë, qka me bërë, kena punu, edhe këto kërë ku bërë ku punu. Ku më lidhë dujve, ku më lidhë kalabache, ku më lidhë grune, këto në punë të ku më bërë, në orë, në shpeje, kejtë. Madje në momentin kur bashkëshorti i saj shkoi jashtë vendit për të punuar, ajo kujdesej për 9 fëmijët e tyre dhe punonte tokën. Kum punu dhe për jashtë, apo kum punu për mirë si për morën. Irak edhe në Libi. Irak 2 vjetë kum punu, Libi 1 vjetë. Ka shku, ka punu për jashtë, kum nejtë, kum këtyrë fëmijën. Veç sa ku mujtë me nga në para, ora në para si me punu, mështë të më thëjnë halki që ka s'ku e ka veç kusha pa punu. Kom punu në fushë, në shpeje, sa ku mujtë, ku majtë ljupë, e balita, kejtë. Të më rritë mija, që e që rëtë ke majmallë, e ma është nga me veti, që e t'i lasë në shpeje. O, që shja, mija ma zë veti, që kur rëtë të mija të një, ma fëmi jam një majshin, gjithë konë më kanë një majshin, edhe më kanë ngu. Ndryshe, qifti çdo ditë punon bashkë në kopshtë.